Pse e kanë emrin zebra? Se janë disa vija të bardha që shfaqen në kamerë. Besoj që edhe ty të ka ndodhur një video me xhiru overexposed ose me pas më shumë dritë se që duhet me pas. Edhe realisht nuk është gabim, se ndodh, mundet me ndodh. E pse mundet me ndodh është që në kamerë është ekrani shumë i vogël. Edhe tash ti nëse jetu ingjizu mrena, është okay, mundesh me pa monitorin. Po ka njëherë kur të është diell i madh, nuk mundesh me pa edhe mendon që është në rregull ke drita, po kur të shkojsh tani masana mi editu, mos vetë që ke bo. I ke bo krejt overexposed. No! God, please, no! No! Ka njëherë mundesh me pështu këta overexposed. Me thëmë ja ull highlightsat edhe me këthy disa detaje. Ka njëherë qatë shumë mundesh me bo overexposed, sa që nuk mundesh me kthy edhe krejt që të videoin me qku poshtë. E për qëtë punë, që ato që mirën me kamera e kanë menu edhe këtë sen, që mundet me nëndodh, edhe i kanë integru zebrat në kamera. Është edhe histogrami edhe numrat poshtë që të tregojnë pavarësisht se sa i ki brightnessin nivel, po ne sot po foli veç për zebra. Zebrat e di që mundesh me gjetë na për kamerat që janë mirrorless, se korona që kam Sony edhe në tjerat. Për DSLR, me sa diune nuk janë zebrat. Kështu që na po folim çato kamera që janë. Unë zebrat i përdori prej momentit që e kom ble kamerën, domethënë si kom mësu se çka janë tek janë, i kom përdor edhe më kam pështu gjithë. Që tu jeni tu e pas se qysh me shku deri te zebrat, domethënë qysh me i qit. Tani e ki edhe me numër të caktum se kur me dal zebrat, kur me të kallzu ty në kamerë, që çike pjesë ka shumë dritë edhe nuk duhesh me lënë çështo. Qysh e kom lënë one o kon 100+. Pse? Se 100+ ta kallzon veç momentin që mo e ke djeg tepër edhe kur dalin në qatë moment zebrat, dije që qatë nuk e kthen. Po foli për picture profile kur nuk ka heq, do më thonë kur është standard gjerimi. Se nëse përdor tani edhe S-Log ose këto tjerat, tani ndryshon pak ajo, po unë po foli veç për picture profile kur është off. Do më thonë ti mundesh me caktu se në cilin numër me dal zebrat, nëse e len dikun ka 70, dije që zebrat dalin momentin që e ngrit dritën ma shumë se që duhet për lëkur. Nëse e len të 100 ose 100+, e din që momentin që dalin zebrat e ke djeg videon. Do më thonë e ngrit numrin kur dalin zebrat edhe njëherë tani e kthem për mos me dal edhe je në rregull. Kështu që kjo varet prej preferencave tua, apo do me lën për lëkur, që është mes 70 edhe 80 me bo expose, do më thonë për lëkur, apo do me bo expose veç për me tregu që është djeg video, që është 100+. Mos harro, nëse përdor picture profiles, atëherë duhesh me testu vetë se sa po funksionon. Çike ke sa përket zebrave, shpresoj që ka pëlqy. Nëse keni ndaj pyetje tjetër, mundi më shkruani në komente, edhe na shihim në videon e ardhshme. Peace out.